sërish në rubrikën opinion. Në çeljen e javës globale të investitorëve, drejtori ekzekutiv i autoritetit të mbikëqyrjes financiare Ervin Koçi u shpreh se sipërmarrja shqiptare ende nuk i ka eksploruar mundësitë dhe përfitimet që mund të jap tregu i kapitalit. Ndiqim një herë këtë kronikë e më pas kthehemi në studio me të ftuarin. Bizneset shqiptare ende nuk i kanë eksploruar mundësitë dhe përfitimet që mund të jap tregu i kapitalit. Drejtori ekzekutiv i autoritetit të mbikëqyrjes financiare Ervin Koçi tha gjatë një aktiviteti të organizuar në kuadër të javës globale të investitorëve, se sipërmarrja duhet të përdorë instrumentet e bursës, si për të siguruar financime ashtu edhe për të investuar fondet e veta. Thellimi i sektorit financiar do të kontribuojë jo vetëm në angazhimin e burimeve të pashfrytzuara drejt sektorëve të ekonomisë reale, por dhe rritjen e alternativave të financimit dhe reduktimin e kostove për biznesin në tërësi. Duke u referuar të dhënave nga shoqata e bankave publikuar për vitin 2018, niveli i depozitave të biznesit në sektorin bankar është 203 miliard lek, rreth 1.7 miliard euro. Ka ardhur koha që bizneset të rrisin kapacitetet në drejtim të një menaxhimi më të mirë financiar të likuiditeteve, në funksion të optimizimit të kthimit, rritjes së diversifikimit të portofolit dhe menaxhimit më të mirë të aktiv pasiveve, duke tregtuar instrumentet e tregut të titujve. Aktualisht titujt e qeverisë së Republikës së Shqipërisë mund të tregtohen lirisht drejt për drejt me bankat apo në bursë. Këto tituj mund të përdoren shumë mirë për të rritur kthimin e likuiditeteve dhe reduktuar riskun. Shumë e rëndësishme që sipërmarrja të ketë qasjen e duhur ndaj këtyre fenomeneve që janë në ndihmën e saj, për ta parë me prioritet mënyrën e financimit të iniciativave të saj, me format qoftë të bursës apo të trajtimit të kapitaleve apo aksioneve, në mënyrë që të jetë prezent në treg, sepse sot kemi një ekonomi globale ku shërbimet dhe produktet konkurrojnë me cent. Koçi tha gjithashtu se shqiptarët duhet të jenë të kujdesshëm dhe të informuar në lidhje me rreziqet e mëdha që paraqet shpërndarja e madhe e informacionit dhe produkteve financiare, edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, pasi qytetarët mund të bien shpesh prej mashtrimeve të ndryshme. Pikërisht për këtë do të flasim, i ftuar është zoti Niko Kotonika, drejtori i Departamentit të Tregut dhe Kapitaleve Fondeve. Mirë se erdhët, ne si t'ju kem në studio. Autoriteti i mbikëqyrjes financiare ka ndërmarrë në fakt disa nisma ligjor në drejtim të tregut të kapitaleve dhe sipërmarrjeve të investimeve kolektive. Cilat janë ato dhe çfarë risish sjellin? Atëherë, autoriteti ka ndërmarrë disa nisma ligjore, duke propozuar dy draftligjet kryesore, dy draftligjet kuadër, të cilat rregullojnë tregun e kapitaleve. Draftligji për tregjet e kapitale dhe draftligjit për sipërmarrjet e investimeve kolektive. Të dyja këto draftligje janë hartuar me mbështetjen e Bankës Botërore dhe janë financuar nga Sekretariati i Ekonomik për çështjet Sekretariati për çështjet ekonomike, Sekretariati Zviceran për çështjet ekonomike. Në kuadër të projektit për forcimi kapaciteteve mbikëqyrëse të tregut të kapitaleve, të autoritetit mbikëqyrjes financiare, fokusit të tregu i kapitaleve. Të dyja draftligjet, ligji për tregjet e kapitalit dhe ligji për sipërmarrjet e investimeve kolektive, bazohen në parimet e organizatës ndërkombëtare të komisioneve të letrave me vlerë, të cilat përkthehen në tre objektiva kryesor, që janë mbrojtja e investitorit, sigurimi i një tregu kapitalesh me integritet dhe të drejtë dhe transparent, dhe sigurimi i stabilitetit financiar. Në veçanti, doja të flisja pak për ligjin e tregut kapitaleve, që për risit që sjell në krahasim me legjislacionin ekzistues. Ky ligj është hartuar në përputhje me direktivat e Bashkimit Evropian MiFID II-shin, direktivën e transparencës, direktivën e prospektusit dhe direktivën e abuzimit të tregut. Risit kryesore janë kërkesa më rigoroze në lidhje me licencimin e shoqërive të titujve apo firmave të investimit që do të operojnë në treg, si standarde më rigoroze në lidhje me përshtatshmërinë e aksionerëve të cilët të këtyre firmave investimit, gjithashtu dhe standarde më rigoroze në lidhje me kapitalin dhe mjaftueshmërinë e kapitalit.
trajtim i drejtë dhe i barabartë i klientëve, rritje e mbrojtjes së investitorit, pra ligji i kategorizon investitorët në investitor profesionist dhe investitor jo profesionist, të cilët dhe i detyron shoqëritë e titujve që në momentet kur ato shesin produktet financiare investitorëve, ato duhet të bëjnë vlerësimin nëse investitori në rast se është jo profesionist, duhet të kuptojë të gjitha karakteristikat e instrumentit dhe duhet të kuptojë që po investon në një treg kapitalesh ku mund të fitojë, por edhe mund të humbasi. Pjesa tjetër ka të bëjë me integritetin e tregut, që këtu në pjesën e integritetit të tregut duhet të referohemi direktivës të Bashkimit Evropian mbi abuzimin e tregut, ku trajtohen më në detaj se sa legjislacioni aktual manipulimi i tregut dhe tregtimi mbi informacionin e privilegjuar. Sigurisht që në qoftë se do të donim të tregtonim një treg e kapitalit, do të donim që të tregtonim një treg eficient, ku informacioni të shpërndahet në mënyrë të barabartë, ku të mos bëheshin hile, thënë ndryshe në një gjuhë më të thjeshtë. Dhe pikërisht këtë siguron ligji i ri në lidhje me abuzimin e tregut dhe në rritjen e kërkesave të transparencës për emëtuesit, ku emëtuesit do të duhet të kenë parasysh se do të bëjnë transparente jo vetëm pasqyrat financiare, por edhe çdo lloj vendimi në rast se ato janë shoqëri të cilat kanë emëtuar tituj me ofertë publike në tregun e rregulluar, pra e thëndryshe në bursë, çdo lloj vendimi tjetër i cili do të kishte ndikim mbi çmimin e titullit në treg. Përveç kësaj, draftligji siguron edhe infrastrukturën e tregut, ku ka dispozita të draftligjit edhe në lidhje me depozitarin qendror të titujve, i cili mungon në ligjin ekzistues, gjithashtu rrit kompetencat e autoritetit në lidhje me hetimet administrative të cilat mund të ndërmerren në rast të shkeljes së dispozitave të këtij ligji. Ndërsa ligji për sipërmarrjet e investimeve kolektive, që është gjithashtu një ligj shumë i rëndësishëm i financuar përsëri nga Sekretariati Ekonomik. Ju kërkoj ndjes, më duhet ju ndërpres vetëm për pak minuta. Shkojmë njërë në Partinë Demokratike, është Durata Çupi me një deklarat për mediat. Në drejtimin e Erion Veliajt, Bashkia e Tiranës është shndruar në shërbëtorët oligarkëve kundër interesit publik. Bashkë me ta, ajo grabit çdo pasuri të qytetit, zhduk lulishtet e gjelbëruara për të ngritur përmbindçat e betonit. Bashkë me ta dhe për ta, shpërdoron miliona euro nga taksat që Erion Veliaj ka rritur për familjet dhe bizneset e Tiranës. Përfitimi nga grabitja e përbashkët e kryeqytetit është konkretizuar shumë qartë për qytetarët e Tiranës në rastin e kompanisë Fusha, pronaris cilës e ka paguar në kryetarit të bashkisë me kartën e vetë të kreditit 907 euro natën në një hotel në Barcelonë. Afera e paligjshme dhe korruptive është duke u hetuar pas denoncimit të Partisë Demokratike, por hetimet nuk janë të plota. Kryetari i Bashkisë Tiranës, Erion Veliaj, duhet të merret gjithashtu nën hetim. Partia Demokratike ka zbuluar fakte zyrtare që provojnë se Bashkia e Tiranës ka mashtruar opinionin publik për paratë që u përdorën në udhëtimin e Barcelonës. Pas zbulimit skandalit për pagesën 1.816 euro me kartën e kreditit të pronarit kompanisë Fusha, Bashkia e Tiranës deklaroi për zërin e Amerikës se nuk ka shpenzuar fonde të bashkisë për udhëtimin në Barcelonë. E vërteta është krejt tjetër. Dokumenti i Agjencisë Prokurimit Publik, e keni në ekran, provon se Bashkia e Tiranës ka shpenzuar mbi 9 milion lek për udhëtimin në Barcelonë, ku ka marrë pjesë jo vetëm nënkryetari në hetim i Bashkisë Tiranës, por dhe kryetari Erion Veliaj. Në reagimin për zërin e Amerikës, për të justifikuar pagesën prej 1.816 euro të hotelit të Maznikut prej kompanisë Fusha, Bashkia deklaroi se të gjitha shpenzimet e udhëtimit i pagoi kjo kompani që ndërtoi sheshin Skënderbej. Dokumenti i Agjencisë Prokurimit Publik është një provë e mashtrimit flagrant që Erion Veliaj ju ka bërë qytetarëve të Tiranës, duke i gënjur ata dhe median për udhëtimin luksos 2 ditor në Barcelonë, duke mashtruar për të mbuluar shkeljen e ligjit nga Mazniku dhe Fusha, i cili ka marrë 110 milion euro me tendra publik. Erion Veliaj është zbuluar si një shërbëtor i oligarkëve që punon për interesin e tyre dhe jo të qytetarëve. Faleminderit.
Kompania Fusha e pagoi hotelin e Maznikut, Bashkia Tiranë ka gënyer, ndërkohë kjo ishte deklarata më e fundit që vinte nga Partia Demokratike, ishte zonja Adhurata Çupi, të nderuar shikues, ne rikthehemi edhe një herë bisedës këtu në studio. Çfarë duhet kenë parasysh investitorët në lidhje me investimin në tituj apo në kuota të fondeve të investimeve? Ndalesha pak tek diferencat që ka draftligji për sipërmarrjet e investimeve kolektive para se të vim tek pjesa e investitorit. Draftligji për sipërmarrjet e investimeve kolektive gjithashtu është bërë në përputhje, është kryer në përputhje me direktivat e Bashkimit Evropian që janë UCITS 4 dhe direktiva për mbi menaxherët e fondeve të investimeve alternative dhe sjell një sërrisish për tregun në kuadër të mbrojtjes të investitorit. Përsëri ky në këtë draftligj kërkohet që të kategorizohen investitorët në profesionistë dhe jo profesionistë dhe në rastin kur investitorët nuk janë profesionistë, kërkohet që në çdo moment të shitjes nga shoqëria administruese të vlerësojë nëse investitori e kupton investimin të cilin po kryen. Gjithashtu draftligji ka dispozita të detajuara në lidhje me tipet e reja fondesh, të cilat janë shumë popullore sot në Europë, si fondet në furnizuese, fondet kryesore, fondet ombrell dhe fondet me intervale, fondet që investojnë në fondet alternative të investimit që u ofrojnë vetëm investitorëve profesionistë, të cilat do të aktivizohen 5 vjet pas miratimit të draftligjit dhe gjithashtu ka kërkesa shumë të detajuara në lidhje me përshtatshmërinë e aksionerit të shoqërisë administruese të sipërmarrjes të investimeve kolektive. Draftligji gjithashtu ka dispozita të veçanta në lidhje me likuidimin, marrjen në kontroll, bashkimin apo shkrirjen e sipërmarrjeve të investimeve kolektive, si dhe shoqërive të tyre administruese. Draftligji është të dyja draftligje, si për sipërmarrjet e investimeve kolektive, ashtu edhe për tregjet e kapitalit, janë në proces miratimi. Ndërkohë, ndalemi tek investitori, çfarë duhet ketë parasysh? Atëre investitori në radhë të parë duhet të informohet, duhet të di se ku do të investojë, duhet të di karakteristikat e instrumentit ku do të kryej investimit. Në rastin në të dyja rastet, si në instrumentat e tregut të kapitalit, ashtu dhe në instrumentat që ofrohen në kuotat e sipërmarrjes së investimeve kolektive, investitori duhet të lexojë një dokument i cili quhet prospekt. Prospekti është një dokument informativ i cili jep investitorit një tablo të qartë se në rastin e tregut kapitaleve se si do të përdoren paratë që investitori do të investojë, cilat janë rreziqet kryesore që shoqërohen me emëtimin apo dhe vetë me kompaninë e cila ka bërë emëtimin, ndërsa në rastin e shoqërisë e shitjes të kuotave të fondeve të investimit, investitori duhet të lexojë prospektin në drejtim të analizës të riskut që sipërmarrja e investimeve kolektive ka planifikuar të marrë në lidhje me menaxhimin e aseteve. Duhet të shohë shpërndarjen se ku do të investojnë fondet e investitorë, shpërndarjen e aseteve, gjithashtu dhe rrisjet kryesore të cilat shoqërohen me investimin në këto lloj instrumentash. Përveç prospektit, në lidhje me sipërmarrjet e investimeve kolektive, ekziston dhe një dokument tjetër që quhet informacioni kyç për investitorit, i cili është në një formë e thjeshtëzuar e informacioni që investitori duhet të ketë para se të investojë në kuota të fondeve të investimeve. Në lidhje me këtë, në këtë dokument paraqitet gjithashtu dhe niveli i rrezikut i investimin në këtë sipërmarrje të investimeve kolektive, duke marrë parasysh metodologjinë e Autoritetit Evropian të Mbikëqyrjes të Letrave me vlerë që është ESMA. Pra, rreziku kategorizohet në klasa nga 1 deri në 7, ku 1 është më pak e rrezikshme, ndërsa 7 është më tepër e rrezikshme. Investitori duhet të ketë parasysh gjithashtu që po investon në një instrument të tregut të kapitalit, ku dhe ky instrument gjithashtu duhet të marrë parasysh në lidhje me këtë instrument gjithashtu si përfitimet, ashtu dhe rreziqet që ka shoqërojnë këtë instrument. Flasim pak për fondet e investimeve. Çfarë janë? Atëherë fondet e investimeve janë çdo lloj grupimi asetesh të kryera nga disa investitorë,
të cilat i besohen një shoqërie administruese për t'i menaxhuar ato. Çfarë do të thënë kjo? Që fondet e një fond investimesh, e thënë në mënyrë të thjeshtë, janë investitorët të cilët grumbullohen me njëri tjetrin, bashkojnë asetet dhe këto asete ja besojnë një shoqërie administruese. Shoqëria administruese është ajo që investon fondet e investitorit, ndërkohë që fondet e investitorit mbahen dhe ruhen në një bankë që quhet banka depozitare. Shoqëria administruese me bankën depozitare nuk duhet që duhet të mos jenë të lidhura me njëra tjetrën. Pra, nëse kemi një shoqëri administruese që administron një fond investimi, kjo shoqëri administruese nuk duhet të zotrohet nga kjo bankë depozitare, nga banka depozitare e cila ruan asetet. Pra, në lidhje me asetet e investitorëve, asetet janë plotësisht të segreguara në librat e bankës depozitare, por gjithashtu edhe në nivel të depozitarit qendror të titujve. Fondet e investimit nuk duhet të ketë parasysh, investitori duhet të ketë parasysh që fondet e investimit nuk janë banka, pavarësisht se ato mund të kenë emrin e një banke përpara. Investimi në fondet e investimit, pra performanca e investimit, mund të rritet dhe mund të ulet, kjo në varësi të investimeve që kryen shoqëria administruese. Pra, nëse shoqëria administruese kryen investime të suksesshme, kuota e fondit të investimit do të rritet dhe fitimi do të rritet. Nëse këto investime rezultojnë që nuk janë të suksesshme, pra investojnë në instrumenta me rrezik më të lartë, atëherë kuota do të bjerë. Pra, fondet e investimeve aktualisht bazohen në ligjin për sipërmarrjet e investimeve kolektive, ligjin ekzistues, i cili rregullon fondet e investimeve që investojnë në tituj të transferueshëm. Nga ana tjetër, cilat janë mënyrat nëpërmjet cilave sipërmarrja mund të përdorë tregun e kapitalit për të marrë fonde? Sipërmarrja mund të përdorë tregun e kapitalit nëpërmjet dy mënyrave për të marrë fonde, sipas legjislacionit ekzistues, por edhe sipas legjislacionit të ri. Sipërmarrja mund të emitojë titull nëpërmjet ofertës private ose nëpërmjet ofertës publike. Nëpërmjet ofertës emitimit titujve nëpërmjet ofertës private, duhet të realizohet drejt për drejt nga sipërmarrja te investitorët dhe numri i investitorëve individ nuk mund të jetë më shumë se sa 100. Ndërkohë që me ofertë private sipërmarrja mund të drejtohet investitorëve institucional, gjithashtu të cilët mund të jenë banka, shoqëri investimi ose shoqëri të sigurimit e të tjera. Kur në rastet e obligacioneve me ofertë private, obligacionet me ofertë shoqëria emëtuese, e cila do të sipërmarrja, pra që do të jetë shoqëria emëtuese, do të përgatisi një dokument prapë që është prospekti, cilën e theksova më përpara, dhe ky prospekt miratohet sipas legjislacionit ekzistues në AMF. AMF verifikon vetëm formën dhe përmbajtjen e prospektit, ndërkohë që sipërmarrja duhet të marrë përgjegjësi për çdo lloj deklarate që bën në prospekt. Në lidhje me emëtimet me ofertë publike ose nëpërmjet bursës, emëtimet me ofertë publike përsëri është prospekti, i cili është dokumenti kryesor ku investitori informohet në lidhje me çdo aspekt të marrjes huat fondeve nga shoqëria dhe përveç kësaj, këto instrumenta me ofertë publike mund të drejtohen në të gjithë investitorëve që mund të jenë investitor individ ose institucional dhe duhet patjetër të tregtojnë një treg të rregulluar që është bursa. Aktualisht ne kemi licencuar që nga viti 2017 bursën shqiptare të titujve dhe që në janar të këtij viti kemi licencuar regjistrin shqiptar të titujve dhe është shumë e rëndësishme krijimi i infrastrukturës së tregut, e cila është në proces, pasi për të kryer procesin e shkëmbimit të titullit me fondet e investitorit, do të duhet të merret edhe një licencë tjetër nga Banka Qendrore, nga po i njëjti institucion. Çfarë është abuzimi me tregun dhe si monitorohet? Atëherë, abuzimi me tregun ka të bëjë me dy aspekte kryesore. E para është manipulimi me tregun, që do të thotë që mund të jetë manipulim i tregut bazuar në
shpërndarjen e informacionit të rem dhe manipulimi i tregut bazuar në transaksionet. Pra, nëse do të kishim një instrument i cili do të tregtojë nesër pas nesër në bursë dhe nëse dikush do të shpërndante një informacion që do të ishte i pavërtet për këtë instrument dhe çmimi i këtij instrumentit si rezultati i shpërndarjes të këtij informacioni do të ndryshonte qoftë pozitivisht apo negativisht, pra qoftë në përfitim, qoftë në reduktim të çmimit, atëherë këtu do të kishim një element të manipulimit të tregut. Gjithashtu, edhe në rastin e transaksioneve, kur një shoqëri komisionere kryen transaksione në mënyrë që të fryjë ose që të zmadhoj likuiditetin në një instrumenti financiar që të duket sikur ka më tepër likuiditet se sa duhet dhe investitorët duke e parë likuiditetin si të thuash mashtrohen dhe investojnë në këtë instrument, atëherë përsëri këtu do të kishim me manipulim të tregut. Manipulimi i tregut është vepër penale dhe dënohet dhe nga legjislacioni në fuqi, por edhe nga draft ligji i ri i cili do të miratohet së shpejti. Ndërkohë që aspekti tjetër i abuzimit të tregut është tregtimi bazuar në informacionin e privilegjuar ose ajo që quhet ndryshe insider trading. Çfarë do të thotë? Do të thotë që asnjë person i cili ka një informacion të privilegjuar që mund të jetë një informacion i cili do të ndikonte çmimin e një instrumenti financiar, por që nuk është bërë publik dhe që është material, nuk mund të tregtojë bazuar në këtë informacion. Arsyeja e ndalimit të informacionit të privilegjuar bëhet që të sigurohet një treg sa më i drejtë dhe më transparent për të gjithë investitorët. Tregtimi mbas informacionit e privilegjuar përsëri si manipulimi i tregut është një vepër penale dhe dënohet si nga legjislacioni në fuqi dhe nga ligji i ri i cili është në proces miratimi. Bursa shqiptare e titujve tashmë ka filluar aktivitetin dhe ju si i vlerësoni zhvillimet e deri tanishme? Zhvillimet e deri tanishme të bursës shqiptare të titujve ne zhvillojmë si pozitive. Aktualisht bursa ka filluar aktivitetit duke u tregtuar vetëm letra me vlerë apo tituj të qeverisë shqiptare, pasi nuk është plotësuar akoma infrastruktura e tregut për të tregtuar ose për të listuar, emituar obligacione apo aksione korporative. Aktualisht, siç e theksova edhe më përpara, është licencuar regjistrari i regjistrari i titujve që do të listohen në bursë dhe është në proces të miratimit edhe nga Banka Qendrore për të realizuar finalizimin e shlyerjes së titujve në këmbim të parave që do të merren nga investitori. Kjo është një element shumë i rëndësishëm i infrastrukturës së tregut, pa të cilin nuk mund të ekzistojnë listimet apo emetimet e tregjeve korporative. Ne mendojmë se zhvillimet janë pozitive. Bursa ka aktualisht disa antarë, shumica për cilët janë banka, janë 3 banka antarë dhe një shoqëri komisionere e licencuar nga autoriteti. Besojmë se në vijim do të kemi shtim të antarëve dhe besojmë se zhvillimet janë pozitive. Unë ju falenderoj që ishit me ne në studio. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët në këtë bisedë. Tani do të shkëputemi sërish për një hapësirë publicitare.